Media është porë si pushteti kotër nga shumë kush dhe rritash, por sot shqithë shumë e shumë se kaxë. Për të fullur rrëth medjave që po zhvillohen sot, rrëth ndryshimit, evoluimit të gazetaris, e kemi të profesorin e gazetaris Gzem Qerimin. Profesor, fanë shumë që i rëdhën të studio. Fanë dirë të profetë i Profesor, po fulli për ndryshimin e gazetaris, ku veç e prezentova në fillim. So ka ndryshu gazetaria, cëli është roli i gazetarit sot? po në realitet me zhvillimet e fundit në fushën e teknologjisë ka ndryshuar edhe gastaria si profesion veç mas të aspekti i burimeve. Pra, më herë të dim që në realitet shumë pak njerëz kanë arritë mi ushtru rolin e gazetarët dhe shpesher kjo është lidhë me një shkullin para prak në aspektin akademik dhe më ndej edhe njëra se si është zhvillu gastaria ka qenë një medium që ka pas kërë redaktor, redaktor dhe profil të gazetarit, në kënë cëllë ne jetojmë, së dhe zhvillimet e shumë të teknologjike, ja kanë mësu që po të e me gjithë të shtetar mund të jetë gazetarit por çfarë lloj gazetari, atëherë ka shumë hapësirë të diskutohet, sepse në një farë forme teknologjia e, ka mësuar komunikimin masiv ku ndodhen ne jetojmë e ka mësuar që të ketë informata të shumta dhe informata të depërtojnë edhe në zonat po themi më të thella gjeografike, por megjithatë në këtë këto zhvillime kanë ndodhur në dam të parimeve profesionale dhe etike të gastarist Mirfeld. ë Të pas para syh këtë, këtë dinamik, e, ko shumë shpesh dezinformata lajme të rrejshme, çoft me çellim ose pa çellim so mujna me, me rujt gazetarin edhe me, me përmirsu cilësin e tyne, të e pos parasysh dinamike në ato që e cek tjusë e tash veshme një telefo, telefon dikush mundet me ubo gazetar. E që është e vërteta, kjo është një tem që diskotohet në gjitha shëshrit, por shëshrit që kanë demokraci të nivellet lartë, e aplikojnë edhe sankcionën ndaj shpifjes edhe ndaj informatave të rame mi po në vendet me demokraci të bresht, ose me mirë të themi në vendet ku nuk funksionon mirë file sistemi drejtsis, nuk preferuat që këtu që ishte të regullohën e përmjet e ligjet, sepse gjithar politika mundet me kesh përdor e mi luftu mediat për interesin e vetë. Dhe edhe Kosova i përket po themi një vendet që është transicion e siper, dhe që nuk preferohet që me ligjë të sankcionuar po themi mediat edhe kur ndodhen gabime të gjatë raportimit. Por është një model tjetër që pr preferohet të ketë institucione vetë rregulluese, pra institucione që vetë mediat në një farforme e, e luftojnë të keqen brenda vetvetes. Ky është ky MSK-ja. Po ky MSK-ja tani fatbashkësisht viteve të fundit tani me edhe portalet janë pjesë që i trajton ky MSK-ja por që është vërteta një pjesë e portaleve të ne, nuk kanë pranua po janë dhe nuk i në antarësu në këtë institucion vetë regullus. Dhe kjo në kopton që ato nuk pajtuon që në një farfur me të zhvillohin nga stari profesionalit e tike dhe shpesher e vrim që ka dhe lojmet pa vërteta, ka shumë dezinformata dhe në shumitë në rasteve janë në për qëllimet për fitimet material, për klikime, për të njëtën ku në disa rasteve për denigrimin e figurave qoftë në fushën e politikës, për dhe qoftë në fushën e biznesit a më nënë që gazetaria të, të një speksoj ko një, një rëllë të rëndësish më formimin e opinionit publik. është një, një thonë një malkol si të ku thëtë që media kontrolën mendin e njerëzve, një farëforme e, e orientën uh, opinionin si që ka me besu. Po, është mësë e vërtet që veç mas në konë kur sistemet kanë qenë moniste dhe media gjithashtu nuk kanë qenë pluraliste, kanë kriju opinion të fuqishëm publik. Mirë për në kohën që dhe ne jetojmë, no. sot jetojmë në një mjedis të pluralizmet edhe politik dhe medial. Si dhe qoftë media gjithëherë në dekojnë e krimin opinionet publik, por jo të një opinionet publik në kohën që dhe ne jetojmë që është dominus. Për arsye sepse jo gjitha media të sot e kanë agendën e njëjtë. Për shfar do të teme që ka qenë më si rënsin Kosovë, qoftë në aspektin vendurë apo ndërgëntarë, ne edhim që mediat kanë pasë çësje të ndryshme të raportimit. Është vërtet që mediat krijojnë opinion publik, por gjithëherë mediat duhet që atë krijojnë që atë opinion publik ta krijojnë në bazë të fakteve, argumenteve dhe të, të dobisë qytetare, por jo për interesa të caktuara, po të themi politike, ideologjike apo financiare. Ajo që është më rëndësishme është që mediat përveç që kanë po themi si mision informimin e drejtë dhe të balancuar të qytetarëve për ngjarjet që zhvillohen, atë një tek ku e kanë edhe si mision krijimin e modeleve të suksesshme, krijimin e modeleve pozitive brenda brenda shushis. Pra, në realitet të krijimi opinionit publik nuk është më fuqia sikur se ka qenë në kohën e mëhershme, por po sot në disa tema mund të krijojnë opinion publik, por fatkeqësisht shësimi është që shpesh e vrim që ka tendencat caktuara në, në krijimin e një caktuar publik tu bazun këto kem shumë figura që po doin me ik anonimitetin në një farforme forme përmes rrjeteve sociale për, mes sociali, për një të njëjtën kohë që, që po i shfrytëzon media sot. Për shembull ata dolin e, në rrjete sociale ku mbizotron TikToku, pastaj media i thret në emisione të ndryshme dhe i bën i bën figura. Qysh e sheh çfarë fenomeni që nuk ka ekzistuar më herët. Po në realitet të, të rrjetet sociale janë ato që sot e kanë ndryshuar po themi burimin e informacionit dhe pikërisht rritet sociale kanë mësua ajo që një si gastari shtatore. Është më së vërtetë që shumë persona nëpërmjet rritjes sociale veç maskove të fundit nëpërmjet TikTokut arrin që të kenë disa shndrime po themi për temat të në aspektin publik dhe mandej edhe mediat që kanë kredibilitet ose që kanë parime profesionale etike i morën si e, referenca. Besoj që në disa raste e, mund të jenë edhe raste pozitive, por në shumë raste të tjera e vrem që shumë më shumë është interes klikime dhe është interes shikueshmëria. Gjenerata e re ne do ta kemi parasysh që sot si medium kryesor e ka TikTokun. Nuk e ka as portalet, as më pak televizionin e mos flasë më ma për gazetat që të ne as një prej tyre nuk botohet si kopje fizike. Pra në realitet e, kjo besoj që është interes i mediumeve për klikime. Pra edhe në këtë aspekt i përmëvojnë e figurat e tila e, të njerëzve që në realitet shpesherë nuk kanë ndë një arritje të prekshme në jetën e tyre intelektuale dhe publike. Mos egzistejnë e gazetës fizike, a ka dëmtu gazetarin, pas që edhim që në rajon, kështë shumit këtë shtetet vëtë se kanë gazeta, nëse ju diture, javore. Pa, Uh, unë bërë të e që ndrysh është lezimin e libret dhe ndrysh është lezimin e libret në formë elektronike. Dhe me ndonë që përshëndrimi e një libret fizik dhe të të përfetimi e shumë aj lartë nëse krasojmë lezimin e një libret në formë elektronike. E një të avlinë e sëtë, informatat cilat i ofrujnë sëtë portalet, ma shumë janë titoj dhe janë po themit tekste që nuk ofrujnë një raportim gjithë përfshërës mungesa e gazetës auditore flet për një degradim tonë si shoqërim përgjithësi edhe si institucione. Që është e vërteta shumica e mediave private funksionojnë mbi idenë e përfitimit financiar. Dhe sot botimi i gazetës ë ka ko kosto financiare, por nuk ka përfitime financiare. Në këtë aspekt shoqëria veçmas mas institucionet e arsimit të lartë, Akademia e Shkencave, Ministria e Kulturës, Ministria e Arsimit, ose në përgjithësi qeveria do duaj spaku me mbështet një gazet ditore, por pa ndikuar në politikat editoriale, nëse jo gazet informative, gazet me karakter kulturor, me karakter inovativ dhe arsimor, dhe besoj që fatkeqësisht i na prej vendeve të pakta të rajonit që nuk kemi gazet ditore që printohet dhe që mund të lezojnë lexojnë gjeneratat. Oh. Ja ka ndryshu në kodër kësoj dinamike, e këmë vrejt në Kosovë pas koronavirusit, ka ndryshu e mënyra raportimit, pas e ma shumë kemi komentim se sa raportim. Shkën të një një njërët saktume dhe e komentën, dhe më thonë gazetorit që që vlerësan, nuk e runat objektivitetin që na mësojnë mësimit klasike të gazetaris, apo e denigron këtë fakt të uh, gazetarinë. Po, është nëse vërte nëse ju referu me parime profesionale dhe tike, të raportime që studentët e gastaris i përvecojnë këto standarte në lëndën e hyres gastari dhe të zhëndërët e gastaris, pra gjithëherë do të me posë parasysh që në realitet borimi informacionet ose e, raportimi gjithëmon do të më bazu në fakte. Dhe do të me dalu gjithëherë analiza, opinioni dhe komente i gazetarët. Gazetarët gjatë raportimit nuk duhet asë njerë me mëndimin e ti personal mi përfshin në raportimit. Pro momenti që kemi elementet të tila, gjatë raportimit, në nënkopton që kemi shkelje flagrante të raportimit profesional dhe etik, Dhe është manipulim me opinionin publik. Pro kjo është një element që dëmëton njërë zakonisht shumë sot gastarin, kur themi gastarin, po flasë për gastarin e mërfilt, për gastarin profesionale, dhe jo për gastarin që ka qëllëm manipulimin, propagandën dhe po themi denigrimin e një po të themi ideje apo një individe. Në realitet në këtë aspekt do të pasur për asysh, sepse ma nuk është taj raportim. Dhe në kodër të soj, këtë që ka kërkot është që të aftësot shëqëria që të mos ju besoj raportimeve të tila, apo me mirë të themi të kënë qase kritike në raport me raportime të tila. është mëse vërtej që shëqëria që ka një nivel të lartë uh, arsimor, din me bëkë dalem dhe din me bo, edhe e denoncon manipulimin e tillë, por një pjesë e shoqërisë fatkeqësisht ajo beson raportimeve të tilla. Sa so po ndikojnë këto, ose so po ndikojnë fake news-at, se një në formën e Kosovës është niveli i analfabetizmit, analfabetizmi është në përqindje shumë i lartë dhe këto kanë shfrytëzuar qoftë parti politike, qoftë organizata të ndryshme. So për ndikon këtë që me, me ndru perceptimi publik, qoftë mbi fenomeni ose dokuri të saktume? Po, e, në realitet, lojmet e rame o dezinformatat gjithëher janë problematike. Këtu shumën, zakonisht në fëshata zedhore? Po, në fëshata po. zedhore janë shumë të damshme edhe në ku krize. Kërtejme në ku krize, dhe të gjatë të ljumëtimeve me kolegë tonë, ne kemi vrejtë, dëmën e madhe që e kanë pasur mediat, disa prej mediave që kanë, kanë shpërndarë dezinformata gjatë pandemisë Covid-19 dhe të njëjtën ku gjatë termetit në Shqipëri. Por me vazhdutje ndëlidhet më ndër me luftën që ka filluar para 2 viteve në Ukrainë Rusi. Pra te rasti i parë kemi që shpeshherë mediat kanë përhap panik sa i përket Covidit dhe në këtë aspekt ne do të më kuptu që mediat kanë funksione shumë pozitive në shoqëri, por në kuadër funksione pozitive kanë edhe kësh funksione. E njëta kanë duhet të, të tërmetin Shqipëri, pra mediat kanë panik, të hap panik, që të, të një tërmet që, tjetë shkatrus, dhe që të jetë jashtëzakonisht shkatrues dhe më andej qytetarë të kanë pas një panik të jashtëzakonshme. Në realitet në këtë aspekt mediat e cenojnë po themë sigurinë publike, sikur se e parë të pandemia e cenon sigurinë e, sigurin e shëndetit publik por janë shumë të të, të dhe njëra prej elementeve që sot është domosdoshmëri e kohës është edukimi medial si fenomen që sot trajtohet në shumë vende të botës dhe veç në vendet bashkimit e bashkimit evropian që në realitet qytetarë të duhet të, të, të vëdësohen që nga kush informohen dhe sa so janë kredibile ato ato media Por asnjëherë ne nuk do të më besoni një lajmi, pa ditë se kush është mediumi, kush është pronari i mediumit, se dha janë fakt të brenda një po të themi raportime të tillë, a ka adresë kush është gazetare, vetëm atëherë do të ne arrijmë më mbrojt nga uh, e, i dezinformatave. Ai bien që shkollimi na mbron prej fake news apo dezinformatave. Uh, në realitet po themi nëse themi shkollimi oh. i zakonshëm jo po. sepse duhet shkollimin e fushën e edukimit medial. Dhe kur flasën për edukim medial, e gjithë shoqëria sot e ka të nevojshme të edukohet e, në këtë drejtim. E për arsye se një pjesë e autorëve kur kanë folën fillimisht për edukim medial, kanë menduar që mediat sot janë shumë të rrezikshme dhe ne do të më mbrojt prej tyre, duke i bojkotuar tërësisht. Por e vërteta është se praktika ka dëshmuar që sot është e pamundur ne e, tjetojmë pa media, po flasë kuptimin praktik, mund të ketë një individ që është i suksesshëm në luftën e tij, më mbrojt për mediave, po ne dimë që çfarë ndikimi sot kanë mediat veç mas rrjetat, rrjetet sociale në jetën tonë për të përditshme. Atëherë do të domosdoshmëria është që ne në një farë të edukohemi se si të përdorum mediat veç mas rrjetet sociale, që mos krijojmë varsi për tyre që mos uh, po të themi të informohu apo të kesh informohu për tyre, dhe në këtë aspekt duhet kejtë edukim e që nga kopshtet. Franca aplikon që nga kopshtet fëmijët, do të që 4 vjeqare, 5 vjeqare, kanë mësime se si, se po themi i përdorin mediat, që është me qëndru me një kutë kufizune, po themi në telefonat inteligent dhe të mos kryoj në varsi. Ma ndej edhe për ndret, edhe mësë më edhe gjithë tjeret e, e kanë të dëmës dëshme që të zhvillojnë shkasit e tyre, se si të i përdorin mediat, kur themi ne, mediat e reja gjithë herë Po. so, e, në Kosovë so u punu rreth edukimit medial. Do me të thonë qoftë në shkolla të nivelit paraniversitar, qoftë edhe në universitet. Ë është vitet të, të fundit Departamenti i Gastarisë e ka vendosur lëndën e edukimit medial, që programe të mëhershme ka qenë lëndës zgjedhore, tani më është lëndë obligative. Gjithashtu me iniciativën e departamentet ton, ka vite të tëra që së bashku me Ministrinë Arsimit Shkencës dhe Teknologjisë dhe me Sindikatën e Bashkuar të Arsimit, kemi zhvillu me qindra trajnime, për mësë më dhenë se të shkolla fillu e shkollave të mbesme në Kosovë, dhe me tani jenë qërtifiku në 1.500 një mjë po të jemi për e, si trajner të edukimet medial, dhe shumisa për tyre dhe të të i kanë bërt një rritë të tyre të kë në zënsët. Ndërka që për e këti viti, Ministri Arsimet me një uzim administrativ ka vendus që, që lenda edukimet medial mund të jetë edhe lëndë zgjedhore në shkollat në shkollat e Kosovës. Mendoj se kjo nuk është e mjaftueshme, ne ka vite të tëra që kemi bërë kërkesë edhe të çevritë të hershme, po të çeveria aktuale që kjo lëndë duhet të jetë lënd obligative, fatkeqësisht ende nuk ka ndonjë zhvillim në këtë drejtim se si duke gjithërë të një duhet me pas një mështetjë ndërkomtare për moralizu një ide, por unë besoj që dikur mund të jetë shumë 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 bon. Vetëm për mi argumentuar që dikur mund të jetë shumë bon është që shumë pilot projekte, po themi hulumtuese që janë realizuar me e, grup mosha trinore, janë tri pyetje. Çka është për juve më e rëndësishme në jetë? Pyetjet tradicionale zakonisht janë shëndeti, familja, po themi edhe karriera, pasi po që lidhen kuadra analizës funksionale, Mirë për fatke që është në praktik, ne i sëtë që për gjeneratat e reja, të erën se si shumë është vetëm, kje pa oh, Kje pa është të të shëndet, kje pa isja së dështë familje, dhe kje pa isja së dështë karjerë. Fatke që është dhe të shumisa në kohës ne, duke e përdur këtë pa isja, të pa kontrolune, ne i dhe familje, raportet tona familjare. E, e edhe shëndetën tonë, e bëgjeta dëntojme edhe karjerën tonë, sepse nuk e përdurën për punë, po e përdorur për arkëtim e shumicën e rasteve, ndoshta edhe për degenerim. Kryesisht po ndonë edhe në rreth TikTok-ut. Do të tiktoku. thonë për platforma të fundit dhe të fundit të më të frekuentuara për i rinis. Sa so, po mundet gazetaria me ndjek trendet, pasi në farformën teknologjia ë në thjesht çdo vit po del në media në media në rrjet social i ri edhe po po shkon fokusi i rinis aty aty po dalin lajmet aty po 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 fokusohet më shumë media. So po më në si, si departament i gazetaris me indi këtu të, të trende? E, na trendet zakonisht si departament i analizojmë koptimin e produktet medial. ndërkash për hartimin e politikave e, institucionale ligjore është për gjithë djetë qeveria kovende, e, ndërkash edhe mediat private për minjek trende. Në vërtetë është që gjithmonë teknologjia është një hap para vetë mediave, para vetë qeverisë, para vetë institucioneve. Dhe ne dimë që tani me janë disa iniciativa në kohë dhe të bashkimit të Europian, që mu sankcionu të këtë por po flosëm të rastin tonë. Ne i vrimë së që shumica përmbajtjeve, në realitet janë edhe me elemente të dezinformata. Shpeshen të këtë informata që vdejsen figura publike, për në realitet ato vazhdojnë tjetojnë pra është për klikime, sepse ka përfitime financiare dhe klikimi sot është i rëndësishëm. Mandej shpesh që dy vitet e fundit në TikTok pra lajmërohet lufta, dy, lufta botruore, panik, e dytë, lufta botërore dhe krijohet panik tek qytetarët e Kosovës, po dhe tek qytetarët e vendeve tjera që është e njëta e njëta propagandë. Në realitet kës, në këtë aspekt unë mendoj që duhet të kriju politika, të në një farë e, e luftojnë dezinformatën, e luftojnë pa vërtetën. Nuk mund të luftohet sot as një rreth social, se fatbarsisht na mediala, po jetojmë në një pluralizëm medial apo përderso është TikTok ose është Instagram e mund të jetë edhe edhe Facebook apo. Mirë po e vërteta është që do të luftojmë elementet negative. Fatkeqësisht institucionet tona të, të sigurisë nuk kanë kapacitetet e duhura që të merren me gjitha, po themi me gjitha këto devijime që ndodhen në rrjetet sociale atëre e vetë me ashpris më betët që të ngritet vedia qëtëtare që të mos ndikohen për informatave cilat po theme janë të pasakta edhe muj me ndiku edhe mbot koptime tona për shumë fenomene për shumë fenomene njëtë. Një për është edhe inteligencë artificiale, nuk e di nëse ke mujtë me indikë, ku po e, po bën po bën montazh për mesoj dhe po shumë e vështirë me i dallu prej qytetarëve këtu video. Po, është. Këmene... Që është nëse qe... vërtet, në një rast të fundit ishte këngëtarja nga Rumania, që e këndën të këngën për legendarën Ademi Ashare, që dhe shumë i më ndëjshën po. që në realitet ajo është pjesë e... Po që ka mu virale sociale. Ka pos klikime, nështë në disa rastë me miliona shikime, e ke fletësët në realitet për rëziku e madhë që ka edhe inteligencë artificiale nëse kesh përdoret, po edhe TikTok-o. Edhe i bindur që shumica atyre njerëzve që e ka shiku këtë video e ande vazhdojnë me besu që ajo është e vërtet. Këtë rast nuk është do me shumë i madhë, për në rast tjera mund të këtë pasoja shumë të ndohë. Sa dhe që e demantën, dhe zinë për nuk, nuk menoj që nuk ka me rikuperu plëtsisht, thuj se si kur. Ka qeni statistikë që reagime, ndaj një dezinformatës, a efektin vetëm 5% të asoj që është dhe përtu të anje në, në opinionin publikë. Po. Profesor e përmend edhe luftën me rrit në Ukrainë, e desha të pyet sa to e pos parasysh luftën në Bosnjë, Kosovë, tani në Ukrainë, sfumë edhe në Gaza, sa është e vështirë mu raportu prej zonave të luftës. Pas e dimë edhe rrezikshmërinë ku në Gaza sa di kemi një qen gazetar të vron. Ë ç'është e vërteta, do të thotë lufta e fundit që është në Gaza, tregon se sa është e vërtet me raportu prej vijës të frontit për një arsye sepse në radhë parë gazetari e rrezikon jetën e vet për një mision festnik që një e vërtet me arrit të opinione publik të këtë qëtëtart. Dhe tani me zhurt alësht në edhim që në Gaza janë të vëron 107 binë gazetare. Po flasëm për një luft që a është termujore, që një numër e, spoko pas luftës dytë bëtërore nuk djetë ndë një ras që ka ndodhë për një ku ka shkurt më vlitë ka shumë gazetare. Proket të rëgënë sa so është i rezikshën profesioni e gazetarët. Mandë e elementi tjetër është që zakonisht në këto luftra e, ka vrasje nga civilet. Kër flasën nga civilet, pra gra, femi, dhe në termat edhe në konsideruat si krizë humanitare. Ne kemi edhe reagime të vazhdushme, po të kemi të kërbëst mekanizma dhe të kërbëst, po si duket Nëjë, në një ndike mëral për me më ndryshu gjandja në teran, dhe në këtë rast gazetart janë pjesë, po thejme, e kësoj krize humanitare, sepse sfako gazetart dhe duaj mu të rajtu me dignitet në punën e tyre. Pra në rrët por nëse nuk ka siguri, në nuk mund të flasim andej për asë një kusht tjetër, se siguri është elementi i parë dhe mëjë rënsishëm që një gazetar me kry punën e vetë ashtu si duhet. Uh, a është vështirë me rujt objektivitetin në nga zonat luftës, të posë parasysh që zakonisht zakonisht të raportimit bon prej njënës të u pozicionu të njën apollë. Po, e vërtejtë është që edhe gazetarët janë njërës, po. edhe gazetarët kanë emocione. Me gjithë gazetarët gjatë të raportimit nuk duhet asë njërë që me dominu emocione ti në raport me raportimit. Pra gazetarët gjithëherë duhet me raportu në bifakte dhe argumente cilat janë të prekshme, mos me kryu saime, dhe mos me kriju emocione. Edhe pse për përseles është shpesh herë pa mundshme, sepse dhe gazetarët janë shenjë njërzore, nuk përflasëm tash gazetarë me inteligencën artificiale që mund tjetë robot edhe raportan po thejme edhe nuk kanë dhjë një afare. Por me gjithatë, duhet me pos kujtes që gjithë mund mos me, po thejme, mos me shkel parimin e tek gjatë raportimet dhe po besoj që shumica e gazetarëve që janë profesionistë janë të kujdesshëm këtë pikë. Pra gjatë raportime gjithmon i përdurin faktet, argumentet, ndërka është momenti që përfundën në raportime, ndinat e tyre mund tjenë po të të një anshme, se si rezultate dhe i mediumit ku përnojnë edhe i përkatsisve të njike, edhe i përkatsisve të are, por me gjithë ato, ato duhet menagjohen, po të sejmë i sferin private, jo të ndikojnë në raportim. Edhe një pyqë e prof të të lufta, si e ke po këtë luftën e fundit, si shka në raportu medjet, e a kanë bojt on, pas ja, një janë akuzu si mediat botërore, po ashtu edhe ato vendore, që nuk përruet e, objektiviteti. E, tash është më nënsi që gjithë dhe luft, ka një ideologi, ka interesa ekonomike, ka luft për teritare, dhe në këtë rast, ka interesa të ndryshme. është më së vërtet nëse se vrim në mediat përindimore, ja kanë njep një bështetit fuqeshme Ukrajinës, po të themi me të drejt, duke posë për asysh që këtë rast, Rusia e ka cenu teritorin e Ukrajinës, apo? Oh. Mirë për të njëtë kohë, kur ka fillu lufta Gaza, po të themi me Izraelin, fillemisht ishte sulmi i Hamas, apo? Dhe mediat përëndimore dhe të të e apën një hapsirë të nësishme, se si Hamas e po të themi ka vratë si vele dhe në teritorin Izraelit. Por mande kur fillun dhe të të ofenzivat e ashpra bombardimet pa kritere dhe pa respektu standartet e luftës edhe standartet dhe rezolutat e OKB-së dhe ku kemi tani me binizet e, e, 2000, e të vranë, shumica për tyre gra dhe femi, atër e vrim që media së paku nuk e kanë ma fokusën të ajo zonë, kur për po thamë mediat, mediat për Mediat tona zakonisht të referenci e kanë mediat për endimore. Edhëpse ditëve të fundet e vrim që po temi nuk është emocioni, nuk është uh, aja prekatsia, por i kemi një vedisem të mediat përndimore dhe një presion që mund preja e që ka të ndodhë, po thejme në, në, në Gaza. E, ndërkash, nëse flasëm tash për mediat e lindjes, që një pjesë për e tyri i kumë për cilë, është nëse vërtet, veç mas mediat turke, diso mediat dhe dëvendeve arabe, jepin fokus dhe të të, të kësojnë gjarje, për arsye sepse është edhe branda teritorit ose brenda sferës të tyre të ndikimit, dhe normal që shpesher mu informu uh, në kore ale, po mu, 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 informu, mu informu so ma drejt, do shta mund tjenë referencë në rastën që ne uh, po, po diskotojmë. Uh, te ne, si duket, uh, do të, të nuk e kam pas fokusin e duar. Veç mas mediat në Kosovë, referencat i kam pas për mediave përndimore, por jo, si se kanë raportu ata, por me shumë pak informata. Në Mejda Shqipëri, e kumë vrejtë që e, ka pas debate, ka pas po të kleralizem, me pluralizem të mendimet, për. ka pas qasje shumë kritike në raportë me e, e, viktimat civile, dhe kur flasën për një kriz dhe tragedi të til, humanitar dhe njërzore, nuk është të nësëshme në një farforme as identitete komptar, as identitete fetar, është të nësëshme identitete njërzore, na njerës njerëz duhet të tragojmë situata e tilla si duket, media tradicionale nuk kanë arrit, po themi, e, me kriju një opinion publik që me dënu ku do bëhet luftën, por ato që s'e kanë arrit media tradicionale e kanë arrit rrjetet sociale, veç mas TikTok-u. Ne dimë sot që në shumicën e qendrave evropiane, po dhe për ndërmuar për çështën e në Shëban, Australi, ka pas protesta masive, kontër vrasjeve të civilëve në Gaza. Dhe si duket ky opinion dhe ky presion ka filluar të jap efekte të vëta, edhe pse në kontekstin ne po flasim janë efekte efekte minimale. Por sot është për shtypja që opinioni nuk e dën luftën, por fatkesisht politika për interesat e vëta financiare, ekonomike dhe për interesa ideologjike luftën e shës si fuqizim. Uh e kanë akuzuar shumë BBC-n se po po përdor terma ose standard dy në terma. Për shembull për njërin në Pol ka thonë të vror, ndërsa për Polën tjetër të, të vdekur. A mund të më luaj rol edhe çoftoni term siç këtë, këtë teknikë teknik nduket por te krijimi i opinionit publik. O, po, nëse kur flasëm te parimet profesionale të raportimit, njëra prej tyre është që të mos kemi standarde dyfishta. Do të thënë këtë rast që tipe potencion pra standard dyfishtë pra nuk mund të ketë term të vron edhe të vdekur, po janë term që janë të dy palë të vrarë. Ë është vërtet që në disa raste po themi ndoshta e, nuk mund të mo çojt luftë për dërsa, nuk është luftë me plot kuptimin e fjalës, sepse për Rusin nuk është luftë lufta në Ukrainë, por është vetëm operacion. Pra vetë shteti që ka një e, e, e ka marrë në veprim të tillë nuk e quajnë luftë. Izraeli ka quajtur luftë për ditën e parë, por si do të ideja është që duhet me pas spoko të terminologjia me çën standard e barbart. Jo vetëm të terminologjia, por edhe të gjithë raportimi tutje do të me raportu në njërë të pa të pa nëshme. që këtu lëshime në stansë fundit e dëmtojnë vetë mediumin dhe kredibilitetin e së cilët medium që e banë lëshimet e tila. Pra sër për fund, po të më të abonë një pyti për departamentin e gazetaris, e shumë departamente, si në fakultetin e filologjis, kanë kriz edhe studentat, po edhe po bëla me sfida tjera. A eh, është kënë a është kjo problem edhe për gazetarin dhe me të sfida është u ballafaqu sa dhe departamenti i gazetarisë. Ëh, departamenti i gazetarisë është më lut tash 18 vite. Fat bashkësisht edhe në vitin e fundit është një prej programe më të kërkuara në gjithë universitetin e Prishtinës jo vetëm në dotot fakultetin e filologjisë, programet tona janë programe të akredituara nga ekspertë ndërkombëtarë dhe që në realitet dotot janë të përshtatshme me programet tjera që janë në shumë vende të bashkimit evropian. Ajo që është e rëndësishme është që të ne shkolla e punësimit është e jashtëzakonisht e lartë gjithë ata që i kryjnë studimet master në departamentin e gastaris, shkolla e është 100%, pra asë një për tyre nuk është i papun, ndërka që gjithë ashtu ata që diplomujnë në departamentin e gastaris, janë be 87% të punësuar. Pra në nivel të nërsetit për shtinjës, shkolla të të punësuarve, e atyre që i përfundojnë në gastarin, është jash zakonisht e lartë. Dhe si duke të kja, në një farfur me kryon perspektive. Edhe në herën e fundit, kem pos kandidat të mjaftuarshëm, por edhe që është vërteta nuk kanë mund të pranohen të gjithë, për arsye se kohët atë janë të kufizuara. Në të njëjtën kohë edhe për studimet master ka pas interesim jashtëzakonisht të madh. Pra është një departament shumë dinamik. Ajo që është rëndësishme është që ndoshta shumica prej tyre që mandej punsohen në media nuk e kanë trajtimin e duhur. Por jo gjithë punsohen në media. Po do të më përshtat në aspektin financiar, Ta. se ne shpesh herë diskutojmë se gazetarët në Kosovë luftojnë për drejtat e të gjithëve, por edhe për drejtat e tyre. Pra do të në pas kontratë kolektive, do të në pas kontratë pesë vjeçare, pa po gamadin e tozë kështu me radhë, edhe pse viteve të fundit ata që diplomojnë jo domosdoshmërisht përfundojnë si gazetarë, por punojnë edhe në institucione publike, në korporata të ndryshme, që sot pagat po janë shumë atë larta private, po dhe ndërmore të ndryshme publike. Profesor, për shkak minutazhës, po do të më mbyll. Faleminderit shumë që ishe i pranishëm. Është tek natësi, faleminderit e prijush. Faleminderit gjithë dhe mirë. Shikues të nderuar, deri në emisionin tjetër, mirëmbëjtje.